Ekstreme i kover me Regjitë Gjergj Prevanzit është vënë në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu mbrëmjen e Sahanës. Shfaqja e cila mban firmën e koreografit Gjergj Prevanzi ka në thelb të saj një marrëdhënie në çift, ku personazhet i përkasin dy popujve të ndryshëm, dy kulturave dhe mendësive të ndryshme, sikurse janë kultura shqiptare dhe ajo gjermane. Shfaqja e cila zgjati plot 50 minuta zhvillohet duke pasur një linj konflikti në brendësi, gjë që rrjet nga përplasja e këtyre dy kulturave dhe mënyrave të ndryshme të jetesës dhe të menduarit. Extreme Makeover u interpretua nga dy balerin, nga Shqipëria dhe Gjermania. Ajo vjen si një bashkëpunim i Albania Dance Meeting dhe i qendrës multimediale të Prishtinës në kuadër të aktiviteteve Tetori Gjerman 2013. Me këtë shfaqje, Tetori Gjerman 2013 mbyll si parin e aktiviteteve të tij, edhe për këtë vit, aktivitete të cilët nisën më 27 shtator dhe ushtrinë në të gjithë qytetet e vendit.